Ka pa knajsi me jurin, del biseda shëkuese e nisheut me balerinin, kanë dhe një mut. Gjatë puntatës e fundit e emisionit Fan Clubu transmitue një klip me prapaskenat të papublikuara më herët, në të dëgjoj një bisede balerinit Luzhina dhe e nisheut. Ky i fundit nuk ishte kërsyer as në komente për konkurentet e tjerë, por edhe jurin. Eni Sheu kishte folur për disa nga garuesit, duke përmendur këtu Enxhin, Asufin dhe Atalantën, për të cilët u shpreh se janë njësoj nga nata e parë deri më tani. E përsa i përket jurisë, Eni nuk i mungoi komentet teksa tha, pse nuk janë 4 profesionistë për vetëm 2, duke u shprehur kështu hapur dhe pa kënaqësinë për rolin e Olta Gixharit dhe Valbona Selimllarit në juri, duke thënë se nuk kanë lidhje me kërcimin, por vetëm japin mendime pa lidhje. E duket se dhe Valbona i është përgjigjur të gjithë komenteve kundërshtuese për të. Ju përgjigj si fillim komentit e ish konkurente Sina Kolçaku, ku e quajti absurd komentin e saj dhe tha: "Gjëja më absurde të më thot dikush, unë nuk e shoh ashtu as ata që kaminat, është kompleksi tyre, ajo ka bërë debat me veten e saj, unë nuk e kam problem, s'më kam betur të tregoj në debat me inën, s'kam pasur asnjë, biles atë din që më ndërpreu fjallën e parë si një fuqi të një vajze që është e pa arritur, nuk ka shansë që unë të kaminat dë njërin për i tyre. Mund të bësh debate kur të duash, por e lëm aty," tha Valbona teksa lidhur me debatet që u krijuan në spektaklin e të premtes, dhe Eni Shehun tha se është kursyer me komentet negative, duke thënë: "Të gjithë pretendojnë më shumë këtë energji që harxhojnë me ne ta përmirësojnë atë që u themi se kanë gabim. Nuk u kemi thënë 100% të vërtetën sepse nuk janë balerinë, janë artistë. Që e kemi fshehur gabimet është 100% e sigurt, ato e gjenë problemin të Bona," shtoi ajo, teksa e mbylli edhe për një kritik për Xhemi Shehun, teksa e tha se nuk e pëlqen imitimi i saj. "Nuk e kam djekur asnjëherë, mua nuk më pëlqen të me imitojnë, sepse mua nuk më pëlqen të më vësh një pamje që nuk e kam. Kjo është një pjesë personaliteti. Mua më pëlqen të imitosh lëvizjet, mimikën, zërin apo gjuhën e trupit, për të më vësh fjalë, për të më nxjerrë si një, nuk dua ta diskutoj, nuk më pëlqen fare. Mua nuk më pëlqen të tallem me dikë, një pjesë të humorit më duket më shumë si tallje se sa një shaka për të bërë të tjerët për të qeshur," përfundoi Valbona për kritikat e saj.